Ja ku jemi rikthyer në studio, do të flasim për art, për një art të kombinuar, do të flasim për fotografi, poezi, muzik, dhe gjitha këtu i bashkon një njeri, Reza Artiasa, i themi mirëmëngjes, rikthehet në studion tonë nga Parisi, dhe Virginie Kako. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Është fotografe, një fotografe e njohur, po unë bëra resheshat e mia në internet dhe është me të vërtet një fotografe e njohur. Rezi, do na thuash dy fjalë që të mos na i thot Virginia vetë për veten e saj. Kush është Virginie Kako? Mirëmëngjes dhe faleminderit që jemi sot tek juve. Preteksti këtë radhë ishte ekspozita e Virginie Kako, që është prej disa kohësh në Francë, në Shqipëri, që është instaluar në Tiranë, është një artiste fotografe. Jeton prej një viti këtu? Prej disa kohësh, ndoshta një vit, ndoshta një vit. Por puna e fotografisë është punë gjatë, duhet shumë kohë për të marrë klishen e duhur, ose mund të bësh me mira klishe, derisa të dalë ajo tamam fotografia që artista e ka menduar që duhet. Dhe vështrimi fotografik i Virginis është pak ndryshe. Çdo artist fotograf ka personalitetin e tij, dhe Virginia ka shumë personalitet, ka shumë veçanti, ka shumë përveç talentit që mendoj unë. Regjia do të ndihmoj me fotot e Virginis. Keni shëtitur nga Parisi në Uruguay në Tiranë. Si lidhen Vous avez këto? voyagé de France par Uruguay, comment ça se fait? Bien, j'ai eu l'opportunité de prendre une disponibilité. Donc c'est arrêter mon métier qui était à l'origine professeur pour faire ce qui me passionne, la photographie, et donc faire mon deuxième métier. Pata një mundësi që të merrsha një kohë dhe bileslash profesionin tim të parë që është mësuese, për t'ju kushtuar profesionit tjetër që është fotografe dhe ju kushtova në kohë të plot profesionit të fotografisë dhe për këtë arsye udhtoj në botë për të parë, për të njohur vende, për të... Pse është interesante Tirana? Pse është interesante Shqipëria? Est-ce que ça vous ressemble intéressante l'Albanie? Et si c'est le cas, pourquoi? Alors l'Albanie, c'est un pays qui est formidable. Avant, j'étais au Brésil pendant 3 ans. Et c'est un pays qui est très grand, qui est très violent, très intéressant aussi. Et ça m'intéressait beaucoup de pouvoir arriver dans un pays beaucoup plus petit, beaucoup plus intime, et de pouvoir vraiment y vivre également, en sachant que c'est un pays qui fait partie des Balkans et qui a une histoire, qui a une culture qui, moi, m'intéresse beaucoup. Para disa kohësh kam jetuar në Brazil, që ishte një vend jashtëzakonisht shumë i madh, me shumë hapësirë, dhe ndryshimi nga Shqipëria është që relativisht është një vend më i vogël në krahasim me Brazilin, por që sidoqoftë është shumë interesant për historinë që ka, për vendin ballkanik dhe për historinë e tij të veçantë që ka si një vend i vogël. Dhe për këtë arsye jam vendosur, jam instaluar në Shqipëri në mënyrë që ta njoh jetën e përditshme të Shqipërisë. Çfarë do të prodhoj më pas? Çfarë do të dalë nga ky qëndrim në Shqipëri? Është kjo ekspozitë që u çel mbrëm, apo do të ketë të tjera ekspozita qoftë edhe jashtë vendit pra diku tjetër me foto nga Shqipëria? C'est quoi le produit de votre travail, à part cette exposition que vous avez fait maintenant? Est-ce qu'il y aura une suite d'autres expositions? Oui, alors l'exposition que j'ai faite, que je fais là, que j'ai commencé hier, c'est juste un extrait de ma production depuis 1 an, puisque je suis ici à Tirana depuis 1 an. Ça permet aux gens d'avoir, on va dire, un petit éventail de ma production artistique. Donc plus sur l'architecture, sur la photo de rue, ce qui, moi, me donne de l'émotion ici quand je parcours l'Albanie. Ekspozita që bëm dje në darkë në Tiranë është një pjesë e produksionit fotografik e momenteve, një produksion fotografik që tregon momente të jetës së përditshme në Shqipëri dhe fotografit e arkitekturës të cilat më interesojnë në mënyrë të veçantë. Është vetëm një pjesë dhe ky cikël më mbrapa do të jetë ndoshta jo kjo pjesë e ekspozitës që është ekspozuar dje, po ciklet e këtij produksioni të këtij viti, Instant d'Albanie, momente nga Shqipëria, do të prezantohen më mbrapa edhe në vende të tjera. Tani, ti si i lidh Besa Meftion, Virginin dhe Franz Konomin? Ri është shumë interesant. Është
Ba të tre ka një lidhje me Francën, të tre ka një lidhje me punën time, sepse para disa vitesh unë ka bërë një koncert me Franz Korunin në Paris. Nuk prishpon. Franz Korun është një muzikant... Edhe ne kemi patur në studio? Kemi qenë po edhe të kjuve. Kemi bërë një koncert në Paris, kemi punuar disa herë të tjera në Tiranë, kitarist i mrekullueshëm, këngëtar i mrekullueshëm. Besa Mëftiu, përveç se është një mike e dashur, njëkohësisht është edhe një autore, romanciere, poete e mrekullueshme, të cilën unë kam shumë simpati, sidomos edhe veprën e saj. Dhe kemi punuar disa herë që prej 10 vitesh kemi bashkëpunuar me Besën në Paris, kemi bërë promocione, librash. Virginin kam njohur shumë kohë që e kam njohur, kam vetëm një vit që e kam njohur, kështu që të treja këto elemente, po themi 2 me origjinë shqiptare, një franceze, por që me të gjithë kemi punuar në Francë, në Paris, u mblodhën këto ditë në Tiranë, edhe doli ky frut që doli i bukur. Besa, çfarë do të interpretoj? Pjesë të veta do të lexoj vetë, si do funksionon? Besa lexon shumë, Besa përveç se është romanciere, është edhe komediane në radhë të parë, edhe interpreton në mënyrë shumë të bukur. Kështu që Besa as nuk i lexon sepse i din vetë, i njeh mirë pjesët që ka shkruar, interpreton pjesët poezitë e saj ose pjesë nga romanet e saj. Virginie, cili është impakti pas kësaj kohe të kaluar në Shqipëri? Çfarë vendi jemi ne, krahasuar edhe me Uruguayn, apo Brazilin, apo me tokën e zjarrit? C'est quoi votre avis après avoir passé 7 ans ici en Albanie, votre avis général sur l'Albanie, l'impact que vous a donné l'Albanie? Alors, c'est un pays que je ne connaissais pas du tout, parce que quand on en entend parler dans les médias, quand on en entend parler en général, c'est un pays qui n'a pas bonne presse. Et moi, je le connaissais un peu parce que j'avais voyagé quand j'étais plus jeune avec mes parents. Et c'est un endroit où j'avais envie de revenir parce que c'est quelque chose qui... Voilà, j'avais l'impression d'avoir un lien avec ce pays. Shqipëria është një vend për të cilin nuk flitet shumë në media ose në botë. Dhe Virginia gjithmonë ka patur interes, kuriozitet për ta njohur. Aq më tepër kur ka qenë e re, ka udhëtuar me prindrit dhe është ndalur në kufijt e Shqipërisë. Dhe ky moment, kjo ndalesë, kur ishin duke vizituar në kufijt e Shqipërisë, ka bërë që gjithmonë të ishte e kuriozituar, nuk e di thuat e kuriozituar, e interesuar, kurioze, për ta njohur më pas dhe ju dha mundësia tani mbas disa viteve që... Dhe si u duk, u zhgënjeve? Vous êtes désillusionné? Pas du tout. As fakt. Ndërkohë, Rezi, planet e tua? Me çfarë po merresh tjetër? Planet vazhdojnë në këtë vit, ekspozitën e Virginisë, të cilin e kemi këto ditë në Tiranë, më pas në vitin 2017 do ta kemi përsëri në vende të tjera në Tiranë, në një tjetër galeri. Më mbrapa më pas e marrim përsëri në Francë për t'i bërë, në Paris për t'i bërë një vazhdimsi në 2 galeri të tjera artistike. Planet tani janë, planet më të shpejta është një koncert me datën 4 dhjetor në Paris me 2 artistë shqiptar, Rea Veizi, pianiste, dhe Idlir Shyti në violoncel. Më mbrapa vazhdoj në janar, me 28 janar, një tjetër koncert gjithmonë të muzikës klasike me artistë shqiptar në Paris. Mos i tregojmë gjitha se më mirë të mbajmë ca për surprizë. Ne ju falenderojmë të dyve. Ishte kënaqësi Suksese në punën tuaj. Ishte kënaqësi që ishit me ne në mëngjesin e sotëm.